Nu, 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 a meritojnë fëmijët prindër të denjë, dhe me thënë, në vënd që ne të flasim se, ose unë, të them flasësh që... Flasësh për prindin, po të flasësh... Jo, të flasësh për fëmijët, a ndoshta dëshira e shumë e madhe për të zhvilluar, edhe për të pasur vazhdimësi, dhe për të pasur vazhdimësi të unit edhe të egos ton, është më e fort, se sa nevoja për t'i dhënë fëmijëve prindër adekuat, prindrit e duhur, sepse dhe për të bërë fëmijë duhet një lloj zhvillimi emocional, fizik, mendor, monetar. Më shpesh dëgjoj, bëje një fëmijë se të duhet, ose bëje një ta kesh për vete, bëje një se rizoti, bëje një se ku han 2 han 3 han 4 han 5, bëje një se rriten me njëri tjetrin, rriten vetë. Ishe egoist ndoshta? Jo, më vjen keq që nevojat e një fëmije janë aq të varfra dhe ngelen vetëm tek ngrënat dhe tek pira dhe mendohet sikur kaq duhet që një fëmijë të rritet. Ndërkohë që për mua prindërimi është një nga detyrat më të vështira. Ti nuk do bësh vetëm fëmijën tënd, do rritesh vetëm fëmijën tënd, do bësh qytetar të denjë dhe